Banor, sot vllai i madh ka ndërhyrë dhe ka pastruar shtëpinë, pasi është vënë re se ju nuk keni treguar kujdes në këtë drejtim. Drini Fresh është kujdesur që shtëpia të duket sa më e pastër dhe e rregullt. Kapiteni i javës ka për detyrë t'ju ndajë rolet dhe detyrat se kush cilën hapësirë do ta pastrojë. Kush nuk i bindet detyrave të kapitenit mban përgjegjësi për veprimet e veta. Vllai i madh i kujton se mos respektimi i detyrave sjell ndëshkim. Shtëpia duhet të pastrohet çdo mëngjes dhe çdo mbrëmje. Kujdesuni për shtëpinë, ajo është pasqyra juaj. Edhe diçka për me shtu. Tani edhe unë po du me thonë diçka. Po po ka ka dalë, veç veç po, veç mos u ngut. Ë senet personale që janë në dhomë, do me thonë kuferat e hapun, krejt që janë afër, merrni shtini nëpër venet e juja, përndryshe kërkush nuk jep përgjegjësi nëse i kapin edhe i gjujnë me gjithë papastërti tjera.